Horoskopi e marte 3 nëntor 2020, dashi. Mundohuni të jeni të durushëm pasi në dashuri pritet një ditë me luhatje. Në frontin e biznesit zgjidhni diçka të duhur dhe modelojeni atë vetë. Mos dil nga rruga jote me para. Demi. Ka ardhur koha për të marrë vendime të rëndësishme në dashuri. Në frontin e punës ju do të kapërgjeni atë ndjenjë nervozizmi sot. Binjakët, ditë pozitive dhe premtuese për ndjenjat, sa i përket punës një projekt mund të marrë hovë brenda muajve të parë të vitit të ardhshëm. Gaforia, disa divergjenca në dashuri edhe për ato çifte që nuk janë në krizë, në frontin e punës vlerësoni situatën. Luani, Venusi është i favorshëm dhe midis së shtunës dhe të dielës hëna do të jetë në anën tuaj. Lajme të mira pra për ndjenjat, sa i përket punës ju mendoni se keni dhënë shumë dhe keni marrë pak. Kujdes nga ata që nuk janë shumë besnik ndaj jush. Virgjëresha, sot është një ditë pak e nënshtruar për ndjenjat, por megjithatë horoskopi juaj mbetet premtues. Në frontin e punës një lajm i mirë mund të mbrojë duke filluar nga pjesa e parë e ditës. Peshorja, situatë intriguese në dashuri, veçanërisht për ata që duan të rikthehen në lojë. Në frontin e punës gjërat po përparojnë. Bëni durim. Akrepi, një ditë pak e ashpër në dashuri, bëjeni gjithçka me kujdes. Në frontin e punës duhet të lidhni një marrëveshje ose po kryeni një projekt. Kushtoni vëmendje çështjeve ekonomike. Shigjetari. Në dashuri pas dite mund të përjetoni disa momente të vogla shqetësimi, sa i përket punës ju vërtet dëshironi të ndryshoni. Ka nga ata që tashmë kanë arritur të ndryshojnë jetën e tyre. Britçapi, nëse ka diçka që nuk shkon në marrëdhënien tuaj, përfitoni nga këto ditë për ta kuptuar. Në frontin e biznesit mos prishni i marrëdhënie vetëm nga inati. Ujori, nëse duhet të bëni një zgjedhje në dashuri, koha ka ardhur. Në frontin e punës ju do të jeni paksa të trazuar sonte. Peshqit, yjet premtues për një takim të ri në dashuri, në frontin e punës, për disa ditë do të jeni në gjendje të gjeni qetësinë tuaj të brendshme.